Alo. Alo, apo na dëgjon? Aleikum. Aleikum selam. Po? Urdhro, mund ta parashtrosh. Selam aleikum. Aleikum selam, ne po ju dëgjojmë. Jam një motër, thiri nga Zvicra, ju përshëndes. Faleminderit, ne të përshëndesim. Kam një pyetje për hoxhën. Po? Urdhro? Po, desha t'ju them, elhamdulillah, jo me udhëzume me namaz, edhe burri tash, elhamdulillah, që 2 muj, është udhëzu në rrugë drejt, elhamdulillah, jam shumë e gëzume. Po, kena një rast në familje, të më fali, familja në t'juajnë vehabist. Ndëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Veç desha t'i thom hoxhës ndëni këshill se me të vërtet kena problem shumë të madh. Veç desha t'i thom për këtë punën e vehabistave ndaj këshill që si të reagojna kundra familjes. A është pyetja e qartë? Shumë e qartë, zoj. Faleminderit për pyetjen. Ne po të përshëndesim ty dhe inshallah merr një përgjigje nga profesori. Natën e mirë. Faleminderit. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Po të spas kënë e farë problemi Allah në gjenet qoftë, të tutën e farë belaje madhe se për të thujnë vehabist. E mu që për më thujnë? Veç ju mu familja, po mu për më thujnë armeqit, komunistat, ateistat, ata që nuk ja dojnë të mire në Kosovë, sa sti populli, ata që nuk dojnë me të pati ka vëzohesh, e as mu, e as një që është të nëndëgju neve, nuk dojnë me i paka shkojnë gjamia, nuk dojnë me pa motrat muslimane duke udhëzuar dhe duke e knaqur shpirtin me fjallën la ilahe illallah. Po dojnë me i pa desh në për diskoteka, me drog, me alkohol, e këta më knaq të i lujt me ta. Po që ashtu dojnë këta. E mu më thojnë se ti e vehabist. Po nuk ka ju në, asë kam dërte që i motër. Për pejgamberin në Zotë, që i kanë thonë? A i kanë thonë ti e i trend bre i trend i fletë qështu, i qmendë në pëmen, i trend. A i kanë thonë, ty përna bëm ma gjineve. A i kanë thonë, qëka si kanë thonë bre, rend, që i kanë thonë, po qëka si kanë thonë bre, Pejgamberi kur nuk ka mërzit për veti, po mërzit për ata, pse ata s'pe kuptojnë hakun. Për atë arsye, ty Allahu të rujtë të forcoft, elhamdulillah që Allahu të paska udhëzu burën, e aje shtepër më rëndësi. Dohet me të mirë më përgjegjë me familje, sa ata nuk e kuptojnë, ata mendojnë se një me keni dalë në sërnisht krejt, haj me dëtë keni maru jo. Dohet me thonë aty në jo, nuk ka pun vehabizmi, po pun fjale la ilahe illallah. Namaz me falë. Namaz me falë. Me kanë musliman tamam. I edhe na për thëjnë la ilahe illallah. Po mirë ju për thëni, po nuk për praktikani. Se la ilahe illallah gati tanë shqiptarë të thojnë. Po nuk bojnë namaz, nuk agjirojnë, pinë alkohol, rejnë. Hajnë rëshfet atje korrupcion kuku. Mysin njerëz, rejhen me zveti, pshesin drogë. Tanë në zezat i bojnë, a ka thët la ilahe illallah. Ajo që ka thonë me goj, praktik se ka. E ne përdojnë me praktiku që atë dëmëthonje në fjallës la ilahe illallah. E dëmëthonja e fjallës la ilahe illallah është namazë i motër. Kështu me thonë, vje rrive familjes burët apo familjes tane. E vehabista nuk ka. S'ka vehabista, hoj motër. Unë këtë këm pashkru edhe një shkrim atje në gazet në Pokjo, botu liber internet të tanante edhe gjën të kun edhe me lyp të me gjithë burën të në atje. Nuk ka vehabizmë në Kosovë, këtë kam titullu, nuk ka. Jo ti e kërë vehabis, mërë të thuj që ka dush, ti lirje me folë. Unë gujën së në tanali, po s'ka realitet për atë punë. Unë jam musliman që thëm la ilahe illallah,
Dhe kam qefton me thonë la ilaha illallah, sepse pa la ilaha illallah ka kur qa. E ju mëse mërret punë të madhe, tragjike, punë e vogël është aja. Me të but, mëse bërtitni, mëse ja këtheni me të keqe, me të but. Dorani, kjo është rruga e Zotit. Musliman me ka sabërle, i durushëm, i ambel. Allah është përblefti pa guftë, ju rujtë pa.